Gara për përzgjedhjen e drejtorit të ri të përgjithshëm të policisë së shtetit është drejt finalizimit. Burime për News 24 bëjnë me dije se gara për drejtorin e ri të policisë së shtetit do të mbyllet këtë të premte. Më datë 27 shtator, ministri i brendshëm Ervin Hoxha do t'i propozojë kryeministrit Rama emrin e drejtorit të përgjithshëm. Ditët më parë komisioni i posaçëm i ngritur nga Ministria e Brendshme për përzgjedhjen e drejtorit të ri të përgjithshëm të policisë së shtetit përfundoi vlerësimin e kritereve ligjore të 15 aplikantëve, ku kualifikuan 11 kandidat. Nesër do të nisin edhe seanca dëgjimore të kandidatëve përballë komisionit të posaçëm, ku ata do të shpalosin platformat e tyre për drejtimin e policisë së shtetit. Komisioni i posaçëm i përbër nga një zëvendës ministër i brendshëm, sekretari i përgjithshëm i policisë së shtetit dhe kreu i AMP-s do të bëjnë vlerësimin e kandidatëve me pikë. Më pas një nga kandidatët më me shumë pikë do i propozohet kryeministrit nga ministri i brendshëm për të marrë drejtimin e policisë së shtetit. Për kryepolicinë e vendit kandidojnë Adriatik Tafçiu, Altin Mena, Ardian Çipa, Gentian Shehaj, Idajet Faskaj, Ilir Proda, Lutfi Minxhozi, Neritan Albati, Pëllum Seferi, Rebani Jaupi dhe Skënder Hita. Një ditë më parë ministri Hoxha tha në komisionin e sigurisë se ishin skualifikuar nga gara 4 prej aplikantëve, përkatësisht Shemsi Prenqi, Ibrahim Disha, Hajrulla Xhivani dhe Samir Asha. Gara për drejtorin e ri të policisë së shtetit u hap pas largimit të Muhamet Rumbullakut, i cili e drejtoi policinë për 2 vite. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha në hapjen e garës deklaroi se me largimin e Rumbullakut i hapet rruga një gjeneratë të re në policinë e shtetit.